Ambasadori i Rusisë në Serbisë Aleksandr Bokangashenko ka vlerësuar sot se koincidenca e përshkallëzimit të situatës në Kosovë me protestat e organizuar nga opozita në Beograd është presion i dukshëm ndaj leadershipit serb dhe se qëllimi i perëndimit është ndryshimi i politikës së Serbisë. Në një intervistë Bokangashenko tha se regjimi në Prishtinë ashtu edhe regjimi i Kievit në Ukrainë janë marioneta dhe për perëndimin ato janë një instrument për zbatimin e politikave. Tani është një moment interesant për të analizuar situatën, pikërisht sepse momenti i përshkallëzimit në Kosovë përkon me protestat në Beograd. Gjithçka ndodh brenda pak ditësh dhe mund të konstatojmë se është një presion i dukshëm ndaj leadershipit të Serbisë, presidentit Vučić dhe qeverisë në të gjitha frontet. Fronti i parë është Kosova, i dyti është Beogradi ose Anasjeltas, tha ambasadori rus. Qëllimi apo detyra e perëndimit është të ndryshojë politikën e Serbisë. Perëndimit i duhen dy gjëra: njohja apo mbështetja e Serbisë me sanksione antiruse. Dhe sigurisht njohja e Kosovës, shtoi ambasadori. Sipas fjalëve të tij, të dyja kanë karakter apo kuptim të gjerë dhe thelbësor për perëndimin. Mund të themi gjeopolitik sepse perëndimi nuk mund të njohë dhe të pajtohet me faktin se Serbia me qëndrimin e saj kundër sanksioneve antiruse nuk lejo formimin e barrierave antiruse në Europën Lindore. Bokangashenko tha se perëndimi kërkon njohjen e Kosovës si justifikim për agresionin, lëvizjen e tij gjatë konfliktit në Kosovë dhe në përgjithësi me ish Jugosllavinë. Duke komentuar situatën që Prishtina po vuan disa sanksione për herë të parë për shkak të veprimeve të saj, Bokangashenko theksoi se kjo është hipokrizi dhe fariseizëm dhe se formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe mund të zgjidhë të gjitha problemet.